Departamenti Amerikan i Mbrojtjes ka deklaruar se do të nxitojë për dërgimin e sistemeve mbrojtëse Patriot dhe municioneve të artilerisë në Ukrainë në kuadër të paketës ushtarake të ndihmave. Shtetet e Bashkuara do të përdorin 6 miliard dollar për këtë qëllim, ka bërë të ditur sekretari i Mbrojtjes Lloyd Austin. Megjithatë, sistemet Patriot raketa hedhëse nuk do të dërgohen. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka deklaruar se sistemet Patriot nevojiteshin urgjentisht për të bërë ballë kërcënimit në rritje rus dhe për të shpëtuar jetët e popullsisë civile. Një burim konfirmoi për BBC se lëvrimi i 6 miliardeve ishte pjesë e paketës 60 miliard dollarshe e kthyer në ligj nga presidenti Joe Biden ditën e mërkurë e që përfshin edhe 1 miliard në ndihmë të menjëhershme. Sekretari Austin tha në një konferencë shtypi se Amerika po ofronte ndihmën më të madhe ushtarake deri më sot, dhe se do të lëviste me një herë për të çuar furnizimet në Ukrainë. Furnizimet përfshin municione për mbrojtjen ajrore, sisteme kundër dronëve dhe municion artilerish, por jo sisteme raketash Patriot. Ukrainasit nuk ka nevojë vetëm për Patriot, por edhe për sisteme të tjera dhe lokalizues, deklaroi Austin. Shefi i Pentagonit u shpreh besim plot se më shumë sisteme të tjera raketore do të jenë së shpejti në dispozicion të Kievit bashkë me armatime nga vendet europiane.